O shtë ia sërbë ka dalë, prej atë vijet në altë, që të e ka zonë të sijen, ku së vidija janë konë që tonë, prej atë i bregët, dhe manë s'ka njëtë më të rejtë më lartë, vetë policia i ka vërë këtë poshtë tonë, dhe manë i ka ekzekutuë, prej në altët, poshtë, ma të me ka vërë këtë poshtë, policia e janë të rejtë në altë, ka ndalë, këtë të rivojë në altë, edhe kanë darë se kodës nartë. Kanë dalën, dëmonë edhe 4-5 veti kanë rratë e nartë, dëmonë veç krejtë, veç i ki prua i ka 32 vetë, plus që i kena gjithë edhe 35. Pej, ka pas edhe shërkon edhe të frejmë. Ka pas një plak shërkon të në shulli, dëmonë gjili regja, aja ti ka posë edhe gurë, ti ka posë në sinja, kështë një me zërë. Përga me siguria kanë ekzekutur ma spore, veç përga zejpja, disisht veç 5 ore, këti ka punë, që ja kanë bëta masokën të mënë që i duhet.